Shtetet e Bashkuara të Amerikës njoftuan se do të dhuronin paketë të re ndihme për Ukrainën në vlerë 1 miliard dollar, ku në të përfshihen edhe municionet për tanke me uranium të varfëruar. Njoftimi i SBA-s e pësoi reagimin e menjëhershëm të ambasadës ruse në Washington, e cila tha se municionet janë shenjë qartë njerëzore nga Amerika. Washingtoni, i fiksuar me idenë që të shkaktojnë poshtje strategjike të Rusisë, është i gatshëm të luftojë deri në Ukrainasin e fundit, tha ambasada. SBA qëllimshëm po dërgon armë që kanë efekte pa dallim. Ajo është plotësisht e vetëdijshme për pasojat, shpërthimet e municioneve të tilla. Rezultojnë në formimin e reve lëvizëse radioaktive, tha ambasada ruse. Municionet me uranium të varfëruar janë të rrezikshme pasi lidhen me probleme shëndetësore, duke shkaktuar kancer, por edhe defekte në lindje. Ky municion është pjesë e pajisjeve ushtarake për Kievi në vlerë prej 175 milion dollarësh, që do të merret nga stoqet amerikane. Kujdojmë se Ukraina 3 muaj më parë ka nisur një kundër ofensiv të madhe kundër forcave ruse dhe shpreson që kjo ofensiv do tjetë vendimtare për të ndryshuar momentumin në luftë.